Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Energjia e ditës të ndihmon të përqendrohesh më mirë në qëllimet që ke lënë pezull. Mos u mbyll në vete. Një bisedë e thjeshtë mund të hap mundësi të reja. Në dashuri, sinqeriteti do të vlerësohet më shumë se sa premtimet e mëdha. Kujdes me nervozizmin në punë. Demi. 23 tetori sjell një ndjesi të fortë reflektimi për ty. Mund të ndihesh më emocional se zakonisht, sidomos në raport me familjen ose çështje personale. Në punë, një vendim që shtyhet sot do të rezultojë favorshëm në ditën në vijim. Mos e harro trupin, relaksohu. Binjakët. Një ditë ideale për të komunikuar, për të shkruar apo për të bërë takime që kërkojnë diplomaci. Mos u hutoni nga detajet, mbaje fokusin te thelbi. Në dashuri, lajme të papritura mund të sjellin emocione pozitive. Nata do të sjellë energji romantike. Gaforia. Ka gjasa që sot ndihesh më i përqendruar në aspektin financiar. Një mundësi e re për të rritur të ardhurat ose për të menaxhuar më mirë buxhetin do të shfaqet. Në marrëdhënie, qetësia është çelësi, mos i shfaq emocionet e brendshme në mënyrë impulsive. Luani. Sot është një nga ato ditët ku ndriçon më shumë se zakonisht. Të tjerët të kërkojnë, të dëgjojnë dhe të admirojnë. Shfrytëzo këtë energji për të bërë një hap të rëndësishëm personal apo profesional. Në dashuri, një gest i thjeshtë do të ketë ndikim të madh. Virgjëresha. Energjia e ditës të nxit të rriqesh pak për të reflektuar. Shëndetit e mirëqenia emocionale kërkojnë vëmendje. Në punë, një detaj që të ka shpëtuar mund të kthehet në një pikë kyçe. Rishikoj gjithçka. Marrëdhëniet romantike kërkojnë më shumë mirëkuptim. Peshorja. Ditë pozitive për bashkëpunimet dhe marrëdhënie sociale. Disa lajme që vijnë nga miqt apo rrjeti yt i njohjeve mund të sjellin zhvillime interesante. Në dashuri, është koha të flasësh hapur. Financiarisht, trego më i matur në shpenzime. Akrepi. Sot është dita jote dhe fillimi i sezonit tënd diellor. Do ndihesh më i fuqishëm se zakonisht. Është momenti për të vendosur qëllime të reja dhe për të lënë pas pasigurit. Në marrëdhënie, intensiteti është i lartë, por kujdes me xhelozinë. Shigjetari. Ka një dëshirë të brendshme për të kuptuar më shumë, për zgjeruar horizontin. Mund të ndjesh shtysën për të udhëtuar ose për të mësuar diçka të re. Në punë, një ide jashtë kutisë mund të të sjellë përparësi. Në dashuri, liria është ende e rëndësishme, por mos e përdor si justifikim për të tërhequr. Britsjapi. Dita mund të sjellë disa tensione të brendshme, sidomos në raport me autoritetin apo kontrollin. Nëse ndihesh i sfiduar, ruaj qetësinë. Loja është afatgjatë. Në dashuri, thellësia emocionale është më e rëndësishme se pamja e jashtme. Financiarisht, mos rreziko pa analizë. Ujori. Marrëdhëniet ndërpersonale vinë në qendër të vëmendjes. Sot mund të zgjidhësh një keq kuptim apo të rigjallërosh një lidhje të ftohur. Në punë, dikush i afërt do të të jap një shtysë të rëndësishme. Kujdes me tensionin në fund të ditës. Gjumi i mirë është çelësi. Peshqit. Dita sjell fokus tek rutina, puna dhe shëndeti. Është momenti i dur për të riorganizuar ditën tënde, për të bërë plane realiste dhe për të vënë rregull. Në marrëdhënie, qetësia që ti sjell është e mirëpritur nga të tjerët. Shmang dramat që nuk të përkasin. Horoskopi në Top Albania Radio.